Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falenderojmë, atë e madhrojmë dhe për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet dhe selamet i dërgojmë mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Jemi në emisionin e 12 me radhë Internet Fetva, ku mundohemi të flasim rreth pyetjeve që i parashtroni juve apo temave për të cilën keni nevojë sqarim, qëndrim apo këshill. E lutem Allahun xhelal në ditët e dobishme dhe veprat mira, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, të japim përgjigjet e sakta dhe të dobishme për jetën tonë të dunjas dhe jetën tonë pas vdekjes. Fillojmë me pyetjen e parë që na është parashtruar në këtë emision. Thotë pyetësi kështu: Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Pse favorizohen figurat krishtere si Tereza, Gjergji e tjera? Historia shqiptare është thotë e gjerë. Dhe brenda historisë shqiptare ka figura të ndryshme që kanë luajtur një rol dhe kanë dhënë një kontribut për zhvillimin e popullit shqiptar dhe për të ardhur deri në këto grada që jemi sot. Normalisht se do të momentet e komunizmit dhe ateizmit, njerëzit kanë shfrytzuar situatë për të imponuar figura të vjetra duke i shëndruar në mite kombëtare dhe që kanë provenienc, domethënë fetare tjetër, por ajo s'ka qenë me rëndësi në atë kohë sa që ka qenë domethënë rëndësia të eliminohen apo injorohen figurat islame. Dhe fatkeqësisht do thot pak prej nesh kanë dëgjuar për rektorin e Universitetit të Istanbulit, pak prej nesh kanë dëgjuar do thot për figurat kyçe të lidhjes së Prizrenit, edhe rolin e ulemave të ndryshëm në tek shqiptarët, por edhe figurat politike dhe diplomatike që kanë qeveris një perandori të madhe si që ka qenë perandoria Osmane. Para mendoni, sot po të kishim na një shqiptar që do të ishte antar i senatit apo kongresit në Amerikë. Do të bëhej domethënë një punë, një zhurmë e madhe rreth saj. A na kemi pas kryeministër shqiptar që ka qenë kryeministër i asaj perandorie të madhe dhe ajo nuk përmendet askon. Do të thotë normalisht kjo tregon se ka një prapavi politike dhe fetare te i theksimi i katolicizmit nga elitat shqiptare, qoftë në Shqipëri apo në Kosovë apo në Maqedoni, po sidomos në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe analistët dhe historianët këtë e kanë vërejt dhe janë duke e tregu, më dje edhe intelektualet shqiptarë që nuk janë të ndikuar nga ndikimet katolikocentrike e kanë thonë këtë qartë të i theksimi i figurave katolike tek shqiptarët sot është i damshëm për zhvillimin kombëtar të shqiptarëve dhe ajo mund të ketë pasoja të rrezikshme për vetë kombin shqiptar. Mirë po ata nuk i marrin parasysh këto këshilla dhe këto vërejtje dhe vazhdojnë në këtë tempo dhe në këtë domethënë formë të veprimit të tyre, por patyshim se kjo nuk është e drejtë dhe ka pasoja dhe por e vërteta duhet ngadhnjen. Na si shqiptar dhe na si musliman shqiptar duhet të punojmë për të mirën e këtij vendi dhe këtij populli, duke i afruar popullit ton kah Allahu, krijuesi i qeve dhe tokës, duke i mësuar atyre shtyllat e islamit dhe imanit, duke promovuar besimtarin e devotshëm dhe të sjellshëm e të moralshëm, i cili jet model për të rinjt dhe të reja tona, dhe kjo jet kontributi jon për ta mbrojtur këtë popull nga qetërsimi, ashtu siç ka luajtur rol të madh Islami nga qetësimi i shqiptarëve të kaluarën me deklaratat e vet kokave të mëdha shqiptare, po edhe analizëve të huaj se shqiptarët ndoshta do të ishin më të shumë në numër po të mos ishin musliman, por nuk do të ishin shqiptar. Do thotë Islami ka qenë ai i cili e ka mbrojtur domosdoshmë shqiptarin të mbetet i ktill dhe ka ngulit tek ai vlera të mirëfillta të cilët sot na i kemi dhe mburimi me to. Dhe normalisht se kjo luftë që bëhet indirekte në nënhije është jo e drejtë dhe fundi fundit nuk ka me korë sukses dhe nuk ka me pas përfundim të mirë, sepse Allahu në Kur'an thotë: "Wa amma zabadu fayadhhabu jufan", shkuma shkon kot, "wa amma ma yanfa'u an-nas fayadhbut", e ajo që i bën dobi njerëzve ka me mbet. Pra jemi të bindur se e dobishmja ka me mbet. Ne jemi të bindur se fjalët e Allahut, krijuesit e qiellit dhe tokës dhe porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë të dobishme dhe ato kanë me mbet,
Ashtu se që kanë kalu fortunat e lojlojshme në botë më barë, ashtu kanë me kalu edhe të na, dhe do t'jep rol, do t'jep kontributin e vetë, dhe do t'luan rolin konstruktiv në ndërtimin dhe mirëmbajtjen e këtij popullit dhe ecim për para me lejen në dihmën Allahu të gjelar. Pyetja e ditës është kjo, si duhet të kuptohet thënia, çdo gjë duhet të bëhet për hir të Allahut. Do thotë veprat fetare, adhurime duhet të jenë sinqerta për Allahun. Kjo ka të bënë me adhurimet. Pastaj veprat e përgjeshme sociale, shoqërore që kanë të bëjnë me fen, edhe ato duhet të jenë sinqerta, po që kanë të bëjnë me jetën e përditshme që s'kanë të, domthon halalli apo harami, adhurimi apo jo adhurimi, ato janë domthon të lejuara i bën njeriu për interesat e veta, për të grumbullu pasuri, për të siguru strehin mbi kokë, për të siguru maqin, domthon mjet bartës të komot e kështu me radhë. Por adhurimet duhet me qenë për Allah. Sadakaja, lëmosha, ndihma tjetër të ketë për Allah, jo për famë dhe publicitet. Sikurse ndodh për shembull. Do të adhurimet dhe veprat e mira duhet të jenë për Allah, sepse është kusht i pranimit të asaj vepre. Një vepër për të qenë e pranuar te Allahu duhet të jetë e sinqertë për Allahun dhe duhet të jenë konform mësimeve dhe ligjeve të Allahut xhallah. Dhe jetët, veprimet e përditshme, angazhimet e përditshme, do të njeriu i bën për interesat e tij personale apo kolektive dhe në përputhje me marrveshjen që e bën me punëdhënësin apo me atë që e kryen punën. Pyetja e tretë është kjo. Si duhet të reagojnë nxënësit ndaj padrejtësive që ju bëhen nga mësuesit apo drejtorët e shkollave? E para, duhet bisedu me ata. Nëse ti mendon se të është bërë padrejtësi, duhet ta çelësh këtë temë me profesorin përkatës apo drejtorin përkatës. E para, e dyta, nëse ata nuk e pranojnë këtë gjë dhe ti mendon se përsëri vazhdon padrejtësia, të informosh prindërit e tu, që ata të ndërhyjnë për të kalu këtë situatë të padrejtësisë që të bëhet. Nëse edhe kjo nuk kalon, atëherë thirret domthon inspektorati i Ministrisë së Arsimit për të ndërhyjë domthon për të bërë komision të veçantë që mirret me këtë problematikë. Po para kësaj dhe pas kësaj ti duhesh vazhdimisht të korrigjosh veten tënde, të jesh autokritik, të përmirësosh sjelljen tënde, të jesh shembullor në shkollimin tënd, në mësimet e tua, në sjelljen tënde, të jesh i përgatitur vazhdimisht. Pastaj të bëjsh dua që Allahu xhallahu të mbron prej padrejtësive dhe zullumit që dikush don me ta bë aty, dhe në këtë formë domethënë e lyp ti drejtën tonë derisa të mrish drejt te obdusmeni, do të thotë avokati i popullit i cili e mbron të drejtën e njeriu, do të thotë të drejtën e sesi individ në shoqërinë ku ai jeton edhe vepron. Pra këto janë fazat dhe format që mund të përdorë secili besimtar për ta zgjidhur problemin me të cilën ballafaqohet ai në shkollën e tij apo gjatë shkollimit të tij. Pyetja e katërt thotë kështu: si duhet të sillim me muslimanët që nuk e pranojnë këshillën, por e përbuzin atë? Kur i këshillojmë hoxhët e xhamive që të falin sa më mirë namazin, ata e përbuzin këshillën tonë. Këshillën e ki obligim t'ia drejtosh njerëzve në formën e mirë. Allahu xhallahu çka thot në Kur'an: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum bil lati ahsan." Thirr në rrugën e Zotit tanë me urtësi, me këshilla të mira dhe polemizohet me ta në formën më të mirë. Pra këshilla me qenë e mirë, në kuptimin, duhet një gjetë kohën, momentin, mënyrën dhe fjarë që do t'i zgjedhim, që këshilla jonë të ketë efekt edhe dobi. E parë, e dyta, duhet të gjemë personin që jep këshillën për katëse. Por shumë nëse ti e ma i ri, këshilla jote ma pak pranon nga e që është ma i vjetër. Andaj t'ja gjejmë një njëri që është mocanik me tetë, ja thot atë këshill, apo ma i vjetër se aj, apo një që është i ditur se aj, apo ma i ditur se aj. Dhe do më qëllimi është të te kalot problemi, jo t'ja them one pa tjetër me qdo kusht. Dhe nëse aj e pranon këshillën, ti e fituas dhe aj e shfituas. Aj nuk e pranon këshillën, ti s'ke përgjësi për atë punë të ti, aj e plogarip se ka refuzu këshillën, ku se ti e merë shpërblimin e tentativës për të këshilluate. Mi bune mendoj se në shumë raste, kur na i ofrejmë këshilla dikut, e gavojmë mënyrën edhe gjejmë refuzim e pasaj anë komi pëse aje refuzon. Duke mos analizu vetën se ndoshta na kemi gabu në mënyrën se si kemi dëshiru të këshillim atë. Për këtë shak, duhet na fillimisht të mendojmë mirë dhe thellë si t'i ofrejmë një këshill, një njeriu të thjesht, apo një hoxhë të xhamisë, se këtë rast që është përmendur si shembull, që ta përmirësojmë namazin tonë dhe të përmirësojmë gjendjen e përgjithshme në xhamin tonë. Dhe duke e pas parasysh vazhdimisht një element që të bëjmë dua që Allahu ta ndihmon atë njeri apo atë hoç apo mua apo secilin
që të bëhet më i mirë, më i devotshëm dhe të kupton mirë këshillat dhe drejt këshillat tona. Të falim dy rekate namaz, edhe të bëjmë dua, pastaj sinqerisht o Allah, na mundso që komunikimi jon të jetë i dobishëm për mua dhe për atë, dhe të jetë në favor të përmirësimit të jetës fetare në xhamin ku ne falem. Kur ti bësh këto elemente belen Allah do ta shohësh se ka më ndryshuar gjendja dal nga dal. Dhe gjëja tjetër që do ta them, nuk duhet të presim na ndryshime më një herë. Si ta thamë unë fjalën, ai më njëherë ka më marr këshillën time. Baba e këshillon fëmijën e vet, ai më të parë nuk e merr këshillën e babës. E dy herë, tre herë, pesë herë, 10 herë, ndoshta 100 herë. E gjithashtu, do të ti si xhamat, si pret që ai si hoç apo ai si njerëz më njëherë ta merr këshillën tonë dhe ta zbaton atë. Do të duhesh domodin me ditë se ai ndoshta herën e parë ka më të refuzuar, herën e dytë ka më të refuzuar, herën e tretë ka më të përbuz. Herën e katërt kam me t'injëru, mirë po të pesën, gjashtën, kam u zvut dhe kam i fillu me bashkë vepru me ty dhe me bisedu me ty dhe me ardhë dherëte një përfundim i shëndosh edhe i sakë për dyja partë. Mendoj se kemi nevoj të bëjmë analizë të parametre për të arritë dherëte këshilla e sukseshme dhe dobija nga këshilla. Pyetja 4 thotë shtu, pyetja 5 fani thotë, si duhet të veprojmë nëse e shohim në ëndër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men raani fil manami faqad raani. Kush më ka parë në ëndër, më ka parë sigurisht mua. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, sepse shejtani nuk mund të merr formën time. Pra andaj ulemat e hadithit kur flasin pse janë transmetuar hadithet që përshkruajnë figurën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mes tjerave kanë përmend edhe këtë. Sepse duke lexuar biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur është libri Imam Tirmidhiu, të cilin e ka përpunuar Sheh Albani rahimahullahu taala, virtytet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur të lexosh ti përshkrimin e figurës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shef në ëndër një njerëz që i përmbush kriteret e figurës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atë ti sigurisht e ke parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse shejtani nuk mund të merr formën e tij. Dhe kjo është një mishdhe e mirë për ty që ke po në ëndër, sepse njeriu e shef në ëndër atë që e don. Dhe padyshim këtë rasti nga dashuria që ke për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të është mësuar. Por, nëse shembull ta zëm se ti ke po një figurë në ëndër që ka të shpalaqisë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë, por nuk ka mjekër. Ai nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo shumë i gjatë. Ai nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo shkurtabiç. Ai nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj kur të lexojmë na përshkrimin e figurës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të shohim në ëndër ashtu siç është përshkruar, atëherë kemi pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe kjo është mishdhe për besimtarin dhe dashurinë e tij ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pyetja 6, si e gjykon Islami eutanazin vetvrasjen klinike? Qëndrimi i ulemave bashkëkohor në lidhje me eutanazin është se nuk lejohet largimin e aparateve nga njeriu që është në aparate përderisa ai frymon. Pra nuk lejohet të hiqen aparatet dhe ai të vdes në mungesë të aparateve. Por rin aparatet sa të ketë jetë ai. Nëse do thotë vdes pastaj, ndërkohë të hiqen aparate, do thotë ti nuk e përgjigj, por nuk lejohet largimi i aparateve nga njeriu ku ka mundësi me ndihmu, se kështë obligimi jonë të ndihmojmë njëri unë desa me frim. Do të aje është i gjallë dhe nuk kemi drejt na të ndërhim për të mbytë atë. Se të ka raste që janë ndoshta të ralla, po që të rëgojnë se pas një qëndrimi të gjatë në aparate, është rikthjell edhe është shëru edhe është ngrit në kamp. Dhe normalisht ka shumë raste kur duke qëndru në aparate atë edhe ka ndru jetë. Mirë po, na si musliman nuk kemi drejt të largojmë aparatet për të ndihmuar procesin e vdekjes apo për të bërë vrasës të tij. Pyetja 7. Thotë shto, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Çfarë mendoni për Recep Tayyip Erdoganin dhe suksesin e tij hoqë nderuar? Disa dashakçin e shfrytëzojnë këtë sukses të Turqisë kundër Davetit të vllaznisë duke thonë, ja pra kështu duhet punuar jo me mjekra. Po këtyre dashakçive u ambylli goja në Davutoglu gjatë vizitës në Prishtinë, Ramazanin e kaluar bashkë në natën e Kadrit, ku qëndroi në xhaminë e madhe të Prishtinës dhe përqafoi hoxhën Shefjet Kasniqi. Do të fillimisht Turqia është një shembull i një suksesi të vazhdueshëm gradual të instalimit të një politike të drejtë dhe të barabartë për të gjithë në shtetësit e Turqisë. Së të kaluarën, dhe shteti është
sundu dhe është qeveris për një grupe politikanëve dhe ushtarakëve që kanë qenë të padrejtë ndaj muslimanëve dhe kanë bërë kufizime të mëdha të drejtave dhe lirive të muslimanëve. Tani është e kundërta, do të thotë është një pushtet, një qeveri që jep të drejta të barabarta të gjithëve. Dhe normalisht është një klimë e përshtatshme që është krijuar në Turqi për zhvillim të shtetit, të industrisë, po normalisht edhe të jetës fetare. Dhe të gjithë thirrësit dhe davexhit tani kanë malet të dhe kanë hapur hapësirën për të vazhduar davetin e tyre dhe punën e tyre. Dhe kjo është një vepër e mirë që duhet na ta lavdrojmë për të, do thotë, dhe normalisht qëndrimet e tij burnore kashi politikave globale antiislamiste, do thotë e ka dëshmuar një burni dhe pjekuritë e tij. Por a mund të qëndron fjala se ja këta pamjekra neve fe nuk e marrim as prej Tayyip Erdoganit, e as prej politikanëve tjerë. Fe ne marrim nga Kur'ani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe na e shohin këto ulemat. Ai për x arsyet e veta subjektive apo objektive nuk ka mjekër, ama na nuk themi se feja neve na mësojmë më pas mjekër, po feja është ajo që është Kur'an dhe Sunet. Dhe ajo që kanë bërë ulemat dhe hoxhallart edhe tanë të vjetër këtu, që është pjesë e identitetit fetar të një hoxhë dhe të një muslimoni. Normalisht secili din rrethonat e veta dhe secili vepron sipas rrethonave të veta. Ama asesi kjo nuk është një argument kundër atyre që kanë mjekra dhe punojnë për njëtën kauz. Për kundër asaj kjo është një plus për atë musliman që punon për njëtën kauz dhe ka mjekër për të dhënë padi që punon për kauzën islame dhe nuk ka arritë domthonë ti kalon ato peripecit apo ta kalon vetveten për ta shuh edhe mjekën. Do kështu që nuk qëndron kjo akuzë dhe kjo muhabet është i pavend, se fundi fundit feja mirë nga burimet e veta Kur'an dhe Sunet e jo nga veprimet e njerëzve sado që të jenë suksesshëm ata në lëmin e politikës apo lëmit tjera. Pyetja tjetër thotë kështu, si është çështja e telenovelave që pohutojnë muslimanët? Fatkeqësisht jemi të bombarduar me telenovela. Fillimisht nga Brazili, Argentina, Spanja. Tani jemi të bombarduar me telenovela nga Turqia. Do thotë nuk ndërpritet njëra e fillon tjetra. Bilëm çdo kanal televiziv, sidomos në Maqedoni, po besoj që edhe në Kosovë, edhe në vende tjera, në gjë kanal televizit e ka nga një serial dhe telenovela. Në shumë të rasteve, ato telenovela nuk kanë mesaje pozitive, nuk kanë mesaje të mira. Dhe muslimani duhet të bëjë selektiv në marrjen dhe thithjen e programeve televizive. Ajo që është e dobishme, e shëndosh për besimin e ti dhe sjellin e ti dhe moralin e ti dhe familjen e ti, e shikon. Ajo që është e dëmshme, largohet për saj. Dhe fatkeqësisht shumica e telenoveleve dhe thot qarkullojnë rreth dashurisë dhe tradhtisë. Edhe kjo padyshim është një shkollë e keqe, që nuk duhet familjet tona të edukohen dhe të arsimohen se si të tradhtojnë, domethënë në jetën bashkëshortore, ose si të fillojnë marrëdhëniet e dashurisë pa kuror, sepse këto janë gjëra që vijnë në kundërshtim me mësimet e Allahut më qiplot dhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë shkak kanë pasoja negative, duhet besimtarët, familjet muslimane të jenë kujdesshëm dhe selektiv në shikimin asaj që është e dobishme dhe largimin nga ajo që është e dëmshme. Pyetja 9 thotë kështu, si është çështja kur në ndonjë mexhlis nuk përmendet Allahu subhanahu wa taala apo nuk flitet për Islamin? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë çdo gjë që mlidhen njerëzit me një turbim dhe nuk e përmendin Allahun dhe nuk dërgojnë selavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai turbim ka qenë keqardhje dhe pishmallëk për të ditën kur del para Allahut xhela. Andaj nëse është një tubim ku nuk mund të bëhet i tërë i fetar, s'pak u shfizoj 5 minuta apo 2 minuta për të tregu një porosi nga Kurani fisnik, apo një mesaj nga Muhammedi sallallahu aleyhi, apo një urci nga thesari urcive islame, duke zjedh mënyrës e si të ta transmitosh dhe emitosh atë. Apo duke adhuru diku ndonjë libër fetar, apo ndonjë CD, apo duke preferu dhe një faqe në internet, apo dhe një profil në Facebook, pra ki me gjithat të ndryshme se që si ti ka mundësi që atë me gjithë me shvizu për të shëndru një me gjithë të kajrit dhe për mësu bo keq ardhje për ty. Pytja dhejt, thot shtu, gjendja muslimanve në troje shqiptare si e sheni, dhe gjithë shfishta apo faj konica nuk më kujtohet ka shku se musliman
deri në vitin 1980 nuk do të ekzistojnë në Shqipëri, por ja që nuk i ka parashikuar vllazërin e Davidit, i cili filloi se vepruari në vitin 90. Muslimanët në tokat shqiptare në përgjithësi kanë një zgjim. Edhe kjo shihet gjithandej në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Maltezi, në Preshev, në Kosovën Lindore. Dhe normalisht se kjo është një tregues i mirë për skejt të gjithë sulmeve, të rysnive, ngulfates që ja kanë bërë fesë islame sistemet e kaluara pas rënjes së pranërisë osmane. Dhe vetë fakti se feja islame ka mbijetu për skejt komunizmit të egër dhe ateizmit të egër në Shqipëri dhe komunizmit dhe socializmit pak më të butë në Jugosllavi, kjo tregon se feja islame është e fortë dhe udhëzimi i trive shqiptar në fenë islame është do thot një shtytës i ri për të vazhdu ki popull me ecë për para dhe për të luajtë një rol të rëndësishëm në planet geostrategjike dhe geopolitike në Ballkan. Por fatkesisht politikanë shqiptarë vetë ta vlerësojnë këtë gjë, ata shkojnë edhe do thot e kundërshtojnë gjë të tillë. Sepse muslimani i vërtet nuk e kundërshton përkatësinë e tij kombëtare. Për dallim prej tjerëve që shkojnë bon grek apo bon italian apo bon gjerman apo bon popull tjerë për shkak se nuk e ndon feja prej atij komit edhe ai nuk e ka vështirë të bëhet kom tjetër. Kurse musliman kudo që kanë shku, kanë mbet dhe shqiptar, edhe në Evropë, edhe në Turqi, madje edhe në Sham, edhe në vende tjera të larta. Kanë mbet me mbiemrat e veta për të tregu përkatësinë kombëtare që kanë ata, jo për ta mbitheksu atë, po thjesht për të ditë se ne jemi shqiptar, të jemi dhe jemi musliman dhe kontribuojmë për të mirën e islamit dhe muslimanve dhe të mirën e vendit dhe popullit ton nga kemi ardhë na. Pyetja 11 thotë si është gjendja e muslimanit që mundohet të ndjekë Kur'anin dhe Sunetin por luan lojra fati. Lojra fati është mëkat, është komar, është bigjos dhe është haram prej harameve të mëdha. Dhe nuk i takon muslimanit të mirë në gjë tillë, duhet të pendohet te Allahu Dhul Jalal, ndin keqardhi për këtë gjunaç që ka bën, ta braktisë këtë vepër në mënyrë dhe ta vendos kur mos i kthehet së vepre. Dhe kjo është obligim i tij si musliman i cili mundohet të jetë i devotshëm. Nuk mundet të lejon muslimanit të vazhdon lojën e bigjozit, e komarit. E loja e fatit është komar që duhet besimtarit të largohet prej saj. Pyetja 12 thotë selamun alejkum, alejkum selam wa rahmetullah. Si është puna e muslimanit që kërkon pozita? Muslimani në origjinë duhet të bën punën dhe mos të kërkon pozitën. Se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë Ebu Dherrit radiallahu anhu ja thot, kush e kërkon pozitën, kryetari, të bëhet kryetar, atëre Allahu nuk e ndihmon në këtë pozitë. Kurse ati që ja jep shoqëria atë pozitë, pa e kërkuar ai, Allahu e ndihmon dhe e bën të suksesshëm në atë punë. Andaj nuk është edukat islame që njeriu të kërkon pozitë, por duhet të jep mundin dhe kontributin e vetë atje ku kërkohet prej ti. E nëse shoqëria insiston për t'ja dhënë atë pozitë, atëre duhet ta pranon, nëse s'ka tjetër përveç ti që mund të kryen atë detyrë me sinqeritet dhe me seriozitet. Mirë, por nëse ka raste kur nuk shihet në horizont askush që mund të bartë atë detyrë dhe përgjësi, a bën kjo të propozon vetë në ti, ulemot kanë thonë që bën, nëse s'ka kush e bën punën e ti veç ati, i lejohet ati me propozon vetë për me marë përsi për atë përgjësi. Mirë, por përgjësi si zakon, shkon që shoqëria duhet me ta propozu atë vend dhe me insistu në atë vend, jo ti vetë të kërkosh atë, se nëse ti e kërkon, atëherë Allahu nuk ndihmon edhe dështon në atë punë. Pyetja 13 thotë, si është puna e njeriu që vazhdon në mëkate dhe thotë se Allahu është i mëshirshëm. Ky njeri e ka kuptuar një pjesë të cilësive të Allahut. Ka arru se Allahu e ka dhe dënimin e dhëmshëm. Ka arru se Allahu është i drejtë dhe se cilin e shpërblen apo ndëshkon si pas asaj që meriton. Andaj Allahu gjithashtu nebi ibadi enni anal ghafurur rahim, lajmëroi rob të mi se unë jam falës dhe imqeshëm, wa anna adhabi la adhabun shedid, dhe se dënimi jam është i dhëmshëm. Andaj është besimtari duhet të adhuron Allahun mes shpresës në mëshirën e ti dhe frigës nga ndëshkimi i ti. Dhe kështu që kjo është mashtrim për shejtanit që e ndihmon atë me vazhdu në gjunahë. Për kundra zi ti duhet të kesh shpresë në rahmetin Allahut, ama të kesh edhe frikë nga ndëshkimi i ti dhe të largosh nga mëkati, se fundja dhe më madhnia Allahut është e madhe
dhe hidrimi i ti është i rrezikshëm për ty dhe ndëshkimi i ti është i madh nëse ti vazhdon në gjunahe. Dhe duhet të pendohesh për gjunave dhe pastaj të shpresosh rahmetin e Allahut që ai të pranon pendimin tënd për të falë gjunahen që e ke bërë. Pyetja e 14, si ka lindur muslimanizmi? Islami si fesë, nuk i thuhet muslimanizëm, feja islame, e ka atë qarkun e madh të gjithë pejgamberët e Allahut, që nga Ademi alayhi salatu wasalam deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë ftuar në islam kuptimin dorëzim para Allahut dhul xhelal. Kuptimi i parë. Kuptimi para kësaj, gjithësia janë në islam kuptimin dorëzuar vendimet e Allahut, edhe qiejt, edhe toka, edhe planetet, edhe dielli, edhe hona. Të gjitha këto veprojnë sipas ligjeve të Allahut dhe janë nështuara ligjeve të Allahut. Pra dhe kjo është gjiri më i parë, më i gjerë. Gjiri i dytë është ajo që thash, gjithë pejgamberët kanë ftuar në islam kuptimin dorëzimin para Allahut, dhe gjiri i tretë është Islami si mësime dhe porosi që ja ka shpallur Allahu dhul xhelal pejgamberit të fundit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe ai ja ka kumtuar mbar njerëzimit, duke filluar nga besimi në Allahun, në melaqet, në pejgamberët, në librat, në përcaktimin e Allahut për hejë dhe për shërë, dhe në rinjallin pas dekes, kushtet e besimit, dhe në dëshmi se s'ka zotë tjetëve që Allahut, dhe se Muhamedi është robi i dërguar i Allahut, në falin namazit, dhe në zekatit, agjërimin në Ramazanit, dhe kryen në haqit. Pra 6 shtyllat e imanit, dhe 5 shtyllat e islamit. Këtu, fillon dhe më thonë, promovimi këtyre vlerave nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe përhapet brez pas brezi, ka arrit deri sot dhe ka arrit deri në ditën e kiametit. Dhe pyetja e fundit për këtë emision, asalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Si kuptohet kaderi? Kur qysh nuk mund ta kuptoj dhe është e vërtetë se duaja ndryshon kaderin. Kader do thot përcaktim dhe vendim i Allahu dhul xhelal për një gjë. Kur na e dim se Allahu ka dituri absolute, do thot e din të gjitha gjërat veprime që kam i bon njeriu. Edhe në bazë diturisë ati, Allahu ka regjistruar në librin e ti se çka do të bën njeriu. Do të zgjedh besimin apo mos besimin. Të mirën apo të keqen. Të letën apo të rëndën. Dobishmen apo të dëmshmen. Dhe duke e pas këtë dituri e ka regjistru. Dhe kjo dituri dhe kjo gjithë nuk është detyrim për njeriu. Se njeriu është në atë, dhe thot, në mesin e një harku të madhë, një pikë, dhe ai lëviz ka donë, lartë, poshtë, djathë, majtë, para, mbrapa, por është nën jeton në atë harkun e madhë, që është, dhe thotë, dëshira e Allahut kozmologjike dhe vullneti Allahut subhanahu wa taala. Dhe përka shkak,